Ju përshëndesim nga studio e Fax Neës, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Unë jam në studio me zotin Gent Kaprata, urbanist. Përshëndetje zoti Kaprata, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Miki Fax News dhe ndërkohë edhe sot jeni këtu i pranishëm për diskutuar së bashku për planet urbanistike në vendin tonë, veçanërisht referuar edhe dy qyteteve të cilat u prekën së fundmi nga tërmeti dhe nxorën në pa edhe problematikat e mëdha referuar ndërtimeve. Do doja të nisnim së pari me planet urbanistike. Në vendin tonë bëhen plane të mirëfillta urbanistike referuar Tiranës, Durrësit apo edhe qyteteve të tjera në popullsi të lartë. Në vendin tonë ka një nisëm të fundit ose të 2-3 viteve të fundit të qeverisë Rama për hartimin e gjithë planeve të qyteteve të bashkive të reja, kështu siç ato janë kryer 61 bashkive të reja të Republikës, nisëm e cila nuk e di ka përfunduar apo jo, po sidoqoftë është në fazën e fundit. Problemi nuk mendoj se në Shqipëri problemi është i marrja nisëmave apo financimi i planeve. Problemi është çfarë produktesh se janë këto plane. Pra, sa na ndihmojnë ato që ne të bëjmë një zhvillim të qëndrushëm, të zgjuar edhe gjithë përfshirës, në kuptimin cilësor, jo në kuptimin sasior. Ne, ndoshta sot që po flasim, kemi për çdo qytet të Shqipërisë nga një plan të miratuar në Këshillin Kombëtar të Teritorit, nuk di tua them me saktësi këtë, sepse edhe mënyra se si qeveria aktuale e Partisë Socialiste është shumë, domethënë nuk ka një nivel të lartë transparencë ose dhënia raportimi mbi ngjarje të caktuara, sepse hartimi një plani për një qytetin është një ngjarje shumë e rëndësishme për atë qytet. Kështu që nuk di tua them me saktësi nëse të gjithë qytetet e Shqipërisë sot kanë një plan në kuptimin gjithmonë formal, sepse sikur se ju thash, unë dyshoj shumë fort që nisur nga aspekte historike, matur në historikisht, kush ka qenë kultura jonë në hartimin e planeve të paktën 30 viteve të fundit, dyshoj shumë fort që ato plane të shërbejnë vërtet që ne të ndërtojmë qytete, të cilat të jenë minimalisht të sigurta me qenë se jemi të tërmetit nga tërmeti, jo më pastaj për të hyrë në aspekte shumë të rëndësishme që tenton një plan të rregullojë në një qytet caktuar, siç janë cilësia e jetesës në shumë aspekte të ajrit, të diellit, të transporteve, sepse thash dielli nuk bësh se bëra gabim, por edhe mënyra se si vendosen objektet në marrëdhënie me njëra tjetrën mundson, çështja urbanistika nëpërmjet mënyrës se si vendos objektet në një njësi strukturore të një qyteti caktuar, mundson që ai qytet të jetë i diellëzuar apo jo, ose banesat, më saktë, ose ndërtesat, hapësirat e brendshme, a janë të diellëzuara në një, pra edhe përveç se ajri, zhurmat e shumë aspekte tjera që ndikojnë në cilësinë, për mos hyrë te ato më të thella, në cilësinë e jetës së individit, të banorit, të qytetarit. Këtë nuk dim ta themi për planet e reja, por dyshoj fort. Ju kuptoj, në fakt tërmeti i cili preku vendin tonë, tërmeti 26 Nëntorit, besoj që ishte një ngjarje nga e cila secili nga ne duhet të nxjerrë një mësim referuar vendit ku jeton, referuar banesës në të cilën ai zhvillon në pas veprimtarinë e tij, referuar shqiptarëve, referuar shoqërisë sonë, sa të edukuar jemi ne me disa profesione ose me rëndësinë e disa profesioneve, pasi shumë nga ne mund të ndërtojnë, shumë nga ne mund të nisi një banesë nga e para, madje ne edhe në komunikimet të cilat kemi realizuar me banorë të prekur nga tërmeti janë shprehur që unë kam bërë shtëpinë time, e kam bërë shumë mirë, kam punuar vet, kam qenë mjeshtër, kam bërë X proces pune tek ndërtimi dhe unë e di se si e kam ndërtuar, por në fakt është dëmtuar. Sa e rëndësishme është që ne të përfshim arkitektin, të përfshim inxhinierin, pra të kushtojmë një rëndësi të madhe kësaj pjese një herë dhe më pas të nisim me ndërtimin. Kjo është një çështje që shoqëritë e tjera, veçanërisht perëndimore po dhe lindore, e kanë kuptuar që para 2000 më shumë vjetësh, kur ndër njerëzit që merreshin me ndërtimtari, filluan të dilin disa njerëz që ishin më të aftë se sa të tjerët, të specializoheshin në çështje të caktuara dhe në këtë kuptim mua më duket vetja sikur po ofendoj vendin tim ose popullin tim, po të them që po çështjet e ndërtimit me çështjet e ndërtimtarisë në përgjithësi merren urbanistët, duhet të merren vetëm urbanistët, inxhinierët, arkitektët gjithsesi, njohësit e tokës në kuptimin e truallit si element i ndërtesës, bashkëveprues me ndërtesën në momente
ose në ngjarje evente të tilla siç janë tërmetet. Do të flasim për gjeologë të cilët studiojnë tokën dhe dinë të tonë rreth qëndrueshmërisë së saj. Në këtë kuptim më duket e vështirë të kthej përgjigje kësaj pyetje sepse është një pyetje që bota ja ka dhënë para 2000 vjetësh dhe edhe ne kemi traditën tonë të ndërtimtarisë që nuk shkon larg nga konceptimet ose kultura botërore se si bëhen ndërtimet ose si zhvillohen qytetet. Në këto 30 vjet, ne nuk është se duhet ta fshehim, në Shqipëri janë ndërtuar rreth 370 ndërtime pa leje, që fakti që janë ndërtuar pa leje, nënkupton edhe që nuk janë ndërtuar me një projekt të mirëfill tekniko-shkencor, kur për ekonomik ose për anë të tjera dimensioni ekonomik ose social, ndikimi i tij në publik i atij ndërtimi, as që mund të flasim fare, por të paktën në kuptimin konstruktiv të qëndrueshmërisë mekanike të asaj ndërtese që është ndërtuar, qoftë ajo për banim, qoftë për aktivitete të tjera, nuk ka pas një projekt, dhe duke mos pasur një projekt, ai patjetër nuk mund të konsiderohet një objekt totalisht i sigurt. Është një nga parimet kryesore të ndërtimit, të shkencës së ndërtimit, është siguria në përdorim. Pra, sa i sigurt është një përdorimi një objekti caktuar nga banorët ose përdoruesit e saj, asaj ndërtese ose asaj strukture. Në këtë kuptim, ne vërtet mund të kemi dhënë shumë mendje komshiut, fqinjit ose edhe vetë tek ndërtesa jonë, mirë po ajo mendje sado e vlefshme ose nuk mund të krahasohet me mendjen e një tekniku. E thash këtë sepse ky është grupi më i parë, kam thënë në një emision të para shumë vitesh, ku kam marrë pjesë, që ne duhet të fokusohemi ose të japim një rëndësi tjetër çështjeve të së pari të ndërtimtarisë pa leje, jo sepse në kuptimin që shteti s'pas ka dhënë një leje dhe është në një gjynau madh në kuptimin tim si i djathtë, por në kuptimin që një leje ndërtimi shoqërohet patjetër me një në kuptimin teorik të pak, me një proces nga planifikues deri tek projektues në detaje të sipas disiplinave shkencore që janë përfshira. Ne gjithë të ditë kemi zënë gojë. Ajo është stoku më i rrezikuar nga tërmeti, ndërtimi pa marrë parasysh imagjinoni tani i keni probleme me dhëmbët edhe mos të shkoni te dentisti, por t'i rregulloni vetë. Domethënë, dhe në fund fare, dëmi më i madh që mund të sjellë një dëm i dëmtuar dhe i pakuruar mirë është se do heqësh dhëmbin, nuk do kesh më aq sa ke, po do kesh një më pak. Kurse këtu nuk kemi këtë humje, kemi humje të mëdha. Tu rrezikojmë deri jetën, jo vetëm aq. Stresi gjatë gjithë kohës, e shumë gjëra të tjera, për mos folur për humje ekonomike që ato për një popull të varfër si yni janë shumë të rëndësishme. Për te i këtyre, unë mendoj që ne duhet japim rëndësi sidomos në ndërtesat e përbashkëta, në ato që ne i quajmë pallate ose ne arkitektët i quajmë ndërtesa shumë familjare, banimi shumë familjare, pra banojnë shumë familje, duhet japim një rëndësi dhe veçanërisht ato të ndërtuara para viteve 90, duhet japim shumë rëndësi mirëmbajtjes së objektit si një si një strukturë ndërtimore, jo si një pjesë ku ne kemi një hapësirë tonën private. Pra atë që quhet sipërfaqet e bashkëpronësisë. Çka ka ndodhur në këto të paktën 30 vitet e fundit, në regjimin komunist, ne kishim në çdo qytet, duke qenë se shteti ishte pronari i këtyre apartamenteve dhe na i kishte lejuar neve me qirat jetonim, ai bënte një nivel minimal, le të themi, të mirëmbajtjes atyre ndërtesave. Pra, rekonstruksione. Por pjesa tjetër na përket ne më pas si tani pas vitet ç'a ndodhi pas vitit 90, duke qenë se stoku banesës u shkëput nga shteti dhe shkoi në rreth 230.000 apartamente, u privatizuan gjithë Shqipërinë në emër direkt, ne u bëm pronar një herë të banesës kur jetonim, mirë po u bëm dhe bashkëpronar të hapësirave të përbashkëta, të hapësirave të bashkëpronësisë, të asaj pronësie që ne kemi bashkë me të tjerët. Duhet ose bashkëpërgjigjes për atë ndërtim. Dhe kështu që mos mirëmbajtja e këtyre elementeve ndërtimor që duke kaluar 30 vjet ato vjetrohen, por investimi i çdo familje tek ai apartamenti i vogël biles në brendësi vetë, tek lyerja, tek blerja e televizorëve të luksit, mobilimin, përgjithësi divaneve, gjithë shpenzimet tona dhe mos investimit e mirëmbajtje e ndërtesës si një e tërë, përfshirë dhe ato muret që na përkasin neve, sepse ne shohim vetëm nga brenda. Ky është një stok tjetër shumë i rrezikuar. Edhe koha tregoi që tërmeti i 26
Nëntorit na tregoi që po, ne kemi çaluar në këtë, domethënë ka rezultat çalimi, sepse ne si arkitektë dhe urbanistë kemi thënë, domethënë unë personalisht i kam këto gjëra që po them sot, i kam thënë më përpara se sa tërmeti të ndodhi, shumë më përpara, ose në biseda të tjera ose janë të shkruara dhe të botuara, por rëndësi ka tani që ne vërtetuam faktin, por shkenca shërben që të parashikoj, pra që ti kur të vi një ngjarje, një event, ti jesh i parapërgatitur për atë që mund të ndodhi dhe për këtë shërben shkenca për të konstatuar, këtë e konstatojnë të gjithë sot që kemi 51 jetë të humbura, kemi dhe ndoshta 1 miliard ose disa qindra milione euro dëme ekonomike në pronësi dhe të paluajtshme e të tjera e të tjera. Dhe stoku i tretë janë pallatet e reja, edhe ato patën ose grupi i tretë i stokut të ndërtesave të banesave në Shqipëri, pallatet e reja të ndërtuara pas 92-shit dhe 93-shit kur ndodhi edhe ky proces për cilin po flisim i privatizimit të stokut të banesave dhe një sër arsye sollën në realitetin shqiptar zhvillimin e ndërtesave private, në kuptimin si investim, sepse private dhe publike nuk është se ndahen shumë në çështjet e ndërtimit në kuptimin e private si pronësi, po jo çdo ndërtesë, qoftë private është publike, sepse a jemi para një fakti që kur dëmtohen ato për rastin më të keq, neve duhet të paguajmë të gjithë ose në një farë mënyre duhet të kontribuojmë të gjithë, pra është publike që në pamje ti nuk është se ndan dot një godin nga private apo nga një publike. Pra, megjithëse këto ndërtesa janë private, po flas për ndërtimet e pas 93-shit, ato kanë një karakter të fortë publik. Pra, në këtë aspekt ne duhet kishim marrë disa masa dhe koha na tregoi që nuk i kishin masat e duhura. Në aspektin e veçanërisht, meqense ngelemi të tërmetit dhe ai është më i rëndi që mund t'i ndodhi një shoqërie ose dëmet nga ai janë më të rëndat që mund t'i ndodhi një shoqërie, veçanërisht një shoqëri e varfër si shoqëria shqiptare, ne pësuam dëme të mëdha sepse koha po tregon jo të gjithë, le të themi, kontributorët ose bashkëpunëtorët në krijimin e një ndërtese, si ata privat, si ata shtetëror, publik e kanë bërë punën e tyre shumë mirë. Ndryshe, ne nuk do kishim rrëzime të godinave ose faktin deri në shëmbjen totale të tyre, cilat të morën jetë qytetarëve. Po. Tani ky është një proces që duhet parë me nda kush si, qysh dhe pse, nga cilat të nxjerrim mësime, por një mësim shoqëria duhet ta nxjerrë patjetër, që tërmeti nuk është një gjë, ne teknikët e kemi ditur që ne jemi vend që kemi një risk të lartë nga tërmeti. Prandaj kemi kërkuar gjithmonë të krijojmë kapacitete adoptuese ndaj këtij fenomeni që është real në Shqipëri. Vërtet nuk ka ndodhur në 30 vjet ose në këto 30 vjet ka ndodhur goditjet e lehta nga ato që harrohen shumë shpejt dhe me dëme shumë të vogla. Por ja ndodhi një moment siç ishte ai 26 nëntori që më zbëri fjalë, po ashtu është. Jo aq të mëdha, pra nuk është se pati ndikim, mirë po duhet kishte ndikim dhe sot 26 nëntori nuk do na kishte dëmtuar kaq rënd sa na ka dëmtuar në të gjitha aspektet. Pra që dhe qytetari, mendoj unë, çdo qytetar duhet nxjerrë ca mësime nga ky tërmet ose nga dëmet që solli ky tërmet. Së pari duhet kuptojmë që tërmetet bien shpesh në Shqipëri, dhe bikan dhe me intensitete shumë të larta, që si kanë dëme shumë të mëdha. Çka do thotë kjo? Që çdo qytetar të marrë përgjegjësinë e vet, si në kuptimin e ndërtesës që ai ku jeton, e ka ndërtuar vet apo e ka ndërtuar të tjerët, dhe ai duhet të kontrollojë, duhet të kuptojë disa gjëra minimale, jo në kuptimin inxhinierikës, s'ka nevojë të kuptojë ai në kuptimin inxhinierike a ka hekur sa duhet apo ka beton sa duhet këto gjëra. Të marrë një farë sigurie nga personi ku blen atë apartamentin apo atë shtëpi. Pra, po ta shikosh mënyrën se si janë bërë aktet e shitblerjes në Shqipëri të ndërtesave, të gjithë qytetarët që kanë blerë janë fokusuar te plakat. Janë fokusuar tek suvaja, tek hapësira. Disa aspekte shumë dytësore, tretësore, pra jo të qëndrueshmëria mekanike. Ka ndruar plakat, ka mbledhur një shtëpi të re dhe u ka ndruar plakat, ka ndruar dyert, ka ndruar britaret, pra për ta bërë shtëpinë e tyre më të bukur. Dhe nuk janë investuar tek çështja e qëndrueshmërisë mekanike apo mirëmbajtjes më vonë, sepse janë të lidhura të objektit tyre për të paraqitur një qëndrueshmëri mekanike dhe në të ardhmen. Ju kuptoj, por referuar kësaj që ne jemi duke diskutuar së bashku në studio, kjo mbetet thjesht çështje e paditurisë ose e neglizhencës, pasi nuk ka pasur tërmete kaq të forta për periudha të gjata kohore,
apo ka të bëj edhe me ekonominë, sepse jemi një vend i varfër, ka kostën e saj, edhe konsultimi me inxhinierin, me arkitektin, me urbanistin. Unë nuk mendoj se jemi vend i varfër për jetën, për të mbrojtur jetën. Edhe këto ta hedh poshtë vetëm me një arsye tim. Sot Shqipëria ka në 30 vitet e fundit ka zhvilluar një stok të ri ndërtesash dhe banesash prej 1 milion njësish. Pra ne sot, në krahasim me vitin 90, kemi 1 milion ndërtesa më shumë. Sigurisht që këto ndërtesa ndërtohen janë shkatruar disa ndërtesa tjera, pra nuk është se ne kemi të njëjtin stok si në vitin 90 plus 1 milion, por ndërtesat e reja në këtë periudhë janë ndërtuar 1 milion, ndërsa rreth 1 milion, ndërkohë që popullsia, pra qytetaria ose njerëzit që u shërbejnë këto ndërtesa janë zvogluar me rreth 0,7 milion njerëz. Domethënë në kuptimin e varfërisë kjo nuk është e justifikueshme. Në qoftë se popullsia zvoglohet, nuk po themi se duhet zvoglohet edhe stoku i ndërtesave, por duhet stopuar sepse nuk i shërben kujt. Jo paktën zvoglohet njëra rritet tjetra. Nuk ka kuptim, domethënë, çka nuk reflekton që kemi qenë të varfër, sepse i pas kemi pasur parat për të bërë këto ndërtesa, mirë po kemi qenë të keq drejtuar si nga elita e kombit në kuptimin e ne teknikëve, po jo se po fuz veten, po teknikëve, teknicienëve, liderave të sektorëve të caktuar, që nuk e kemi arritur t'i paraprim me kërkime shkencore, me mendime teknike, ose se kemi bërë mirë të paktën, ose edhe punën tonë si njerëzit që i bëjmë opozitë më të fortë qeverisë, po e opozitë teknike në kuptimin e atyre fushave të cilat ne njohim dhe kemi kompetenca, ose kemi njohuri minimalisht jo kompetenca. Dhe kjo vjen edhe nga qeverisja e këqija në këtë drejtim për 30 vjet. Pra nuk është se ka lidhje me varfërinë, ne jemi të varfër këtë se mohojmë, jemi një nga kombet më të varfëra në rajon, edhe për mos folën e Europë, edhe pa diskutim që mbetemi të varfër edhe për 30 vjet, në këto 30 vjet që kaluam, por nuk ka qenë kjo arsyeja, ka qenë mos drejtimi ose mos orientimi ose mos besimi i shoqërisë, se është ana tjetër dhe shoqëria vet, mos besimi te elita e vet teknike, profesionale, por edhe te qeverisja, sepse edhe qeverisja ka pas ka hapësirat e saj, edhe teknike, se ka institucione teknike brenda qeverisjes. Në këtë kuptim nuk mendoj se jemi popull i varfër për mbrojtjen e jetës ose të cilësisë jetesës në përgjithësi, të shëndetit dhe të jetës, por mendoj që ka qenë një rrugë shumë e gabuar që ne kemi ndjekur për zhvillimin ndërtimor në Shqipëri dhe që ka qenë, ne kemi thënë me 10 herë, ndoshta edhe në këtë studio, që ka qenë një zhvillim pa planifikuar më parë, edhe pa planifikim patjetër nuk ka se si të kenë vlerë elementet e tjerë të projektimit, le të themi. Për të ndalur tashmë tek ringritja, ndodhi ajo çfarë ndodhi, besoj që mësimin duhet ta marrim secilin nga ne që nuk ka ndërtuar akoma, që pret të ndërtoj ose pret të blej një banesë e cila është e re, paktën të sigurohet se sa e qëndrueshme është ajo banesë, çfarë përbërje ka ajo banesë, marr disa informacione. Besoj që tashmë secili nga ne ka mësuar diçka dhe që kërkon më tepër nga ajo cilën ne duam posejdojmë. Por si mund të ringrihemi tani më? Ka një kosto kjo për ringritjen, edhe sa kohë na duhet të shkojmë në atë pikë në të cilën ishim dhe çrojmë të plagë shoqërisë sonë shqiptare? Po, si mund të ngrihemi? Tani edhe duhet kuptojmë që dëmet janë shumë të larta, po të dëgjosh ekonomistët shkojnë edhe 1 ose 1,2 miliard euro. Sigurisht miq do na ndihmojnë, mirë po këtu është çështja, miq ndërkombëtar, kemi dëgjuar shifra që shprehen shpesh, edhe në media, ose të paktën janë bërë publike, të ndihmave që vijnë nga jashtë, mirë po bara kryesore ose më e rëndësishme do i ngelet pra popullit shqiptar, sepse nuk mundet që ne të pretendojmë se do rindërtohemi ose do ringrihemi në mbështetur në paratë të tjerëve. Tani për të ardhur te çështja reale. Çështja reale është që ne tani gjendemi para një halli shumë të madh, që qeveria nuk është se po merr, ose më shumë se sa qeveria, elita politike e vendit nuk është se po merr një vendim e mbështetur, kur them elita politike do doja të përfshija përveç elitës politike edhe elitën teknike, të marrë një vendim të madh. Ne duhet të nisim një rrugë të re. Tërmeti na tregoi që teknikët kishin drejt, në Shqipëri bie tërmet dhe tërmetet mund të jenë aq të rënda sa mund të vrasin njerëz.
dhe na ndodhi mund të prishin prona e tjera nëse ti nuk adopton kapacitetet e tua shtetërore, publike, po edhe humane, njerëzore të njeriu më i thjesht, kundrejt këtij shikimi të ri të çështjes. Pra tërmetet bien dhe do vazhdojnë të bien. Ne duhet të rrisim këtë. Për së pari njerë duhet dalim nga gjendja ku kemi rënë. Ne jemi në një gjendje që duhet ta pranojmë, gjithë ekonomia shqiptare do vazhdoj për disa vite, jo në kuptimin vetëm ekonomik, por shumë më të përgjithshëm se sa ekonomik, po me bazë ekonomine do kemi probleme të mëdha, por që duhet të dalim nga kjo situatë. Si mund dalim nga kjo situatë? Propozimi im është ngelet gjithmonë si në çdo rast. Ai propozim që i arrin të përfshijë të gjithë aktorët, si në përfitime, nëse do ketë, por ashtu edhe në përballimin e kostove të këtij rizhvillimi që e quan qeveria, po me të cilin unë jam dakord, sepse kur themi rizhvillim, qeveria ka ndërmend të rrisi numrin e reja, do të bëjë ndërtime të reja, 3 lagje a 5 lagje. Kur në fakt çështja është që të rindërtohen këto të cilat u shëmben, nuk janë më. Po jo, këtë ja më lë të dal aty. Duke i përfshirë të gjithë aktorët, dhe aktorët e përfshirë, të themi atë që është, tërmeti ndodh se atëre ka kohën, janë procese tjera natyrore që nuk varen nga ne. Ajo që varet nga ne është si do ngrihemi nga, kush ka qenë, si të themi, veprimet tona të individit, të industrisë së ndërtimit dhe të shtetit, të qeverisë, në këto 30 vjet që e sollën këtë rendiment. Dhe në këtë kuptim duhet të pranojmë që rajoni Tiranë-Durrës, duke qenë se është zhvilluar në mënyrë të të pa planifikuar, si në kuptimin, veçanërisht në kuptimin kombëtar, nga dimensioni kombëtar, ne kemi krijuar në mungesë të politikave kombëtare të zhvillimit të shpërndarjes popullsisë territor, kemi krijuar një rajon shumë të fortë, rajonin Tiranë-Durrës, Durrasana, dhe përveç Durrësit në le të themi janë 2-3 qytete të tjera, por në vijimësi të ultësirës perëndimore, sipër ti nëse do ta flasim kështu dhe poshtë ti, të cilat janë përfaqësojnë rreth 60 deri në 80% të popullsisë, ose kanë përmbledhur brenda vetes 80% të popullsisë të vendit. Në këtë kuptim kjo sjell probleme, ne kemi folur në këtë emision herë të tjera dhe kemi sqaruar çfarë dëmesh ekonomike, politike, nga ana sociale, nga ana kulturore, në arsim sjell kjo, në shumë aspekte tjetër kjo sjell. Pra ne sjell problematika. Pra, ne zgjidhjen nuk duhet ta gjejmë në rritjen e ndërtesave të reja në këtë territor, ne zgjidhjen duhet ta gjejmë te brenda atyre mundësive që ne kemi ekzistuese. Dhe unë mendoj që të treja palët, e para njerë qytetarët duke nisur nga poshtë lart, qytetarët duhet bëhen më të përgjegjshëm për atë që ndikimin e tyre në kur themi mjedis, jo në kuptimin e ekosistemeve ose të estetikës së pamjes e pralla të tilla, por në kuptimin e qëndrueshmërive mekanike për të rezistuar një ngjarje një eventi kaq të tmerrshëm siç është tërmeti, dhe i cili patjetër do përsëritet në të ardhmen, sikurse ka qenë prezente edhe në të shkuarën, nuk është se po ndodh ndonjë gjë. Ne thjesht kemi 30 vjet që nuk kemi goditur. Në këtë nga goditjet të qenësishme, nga ato që lën shenjë, po jemi goditur nga tërmetet vogla që na kanë kujtuar, shikoj se unë jam këtu, po ne s'kemi ditur të reagojmë. Në këtë kuptim unë mendoj që qytetari në fillim duhet të marrë tjetër qasje. E para njerë të kuptoj që shteti ose qeveria nuk vjen nga Zoti, janë njerëz si ne të tjerët, pra mos presim që çdo gjë të na e zgjidhë shteti ose çdo gjë si të thuash të falim liritë tona për të reaguar ose për të zhvilluar ose edhe për të kontrolluar të atij produkti që po e marrim në treg të lirë, t'ja lëm në dorë shtetit, sepse ja ç'a ndodhi. Ne kemi një fakt që jo vetëm që shteti s'pas ka kontrolluar dhe aq mirë, ose nuk na siguron dot ose nuk na garanton dot që kontrollet e tij funksionon, sepse ne sapo humbëm 51 njerëz. Dhe duke fituar liritë e veta personale për të kryer funksione njerëzore në respekt të jetës së tij dhe të familjarëve që ka, rritet dhe përgjegjshmëria, dhe duke u rritur përgjegjshmëria, sepse ne identitetet komplementare të individit bëjnë që ti je edhe blerës i një apartamenti, por në njëjtën kohë je edhe inxhinier, po je edhe ekonomist, po je edhe, pra ne na lejon që ne të kemi akses ose njohuri ose edhe këshillim xhanëm, këshillim me një ndërtues, me një inxhinier ose me një, siç bënim kur kemi bler apartamentet, që mundoheshin ndryshonin planimetrit që të funksiononte më mirë hapësira. Dhe jo hapësirë na përshtatej. Dhe konsultoheshin me një arkitekt.
ashtu do të konsultohemi edhe me inxhinierin për projektin në të cilin neve ndërtimor me të cilin ose për vetë ndërtesën xham qëndrushmërinë e ndërtesës, jo në projekt, por edhe përgjatë zbatimit, kjo ndërtesë, ky është hapi pra ne si qytetar duhet kuptojmë që duhet të japim më shumë liri vetes në kontrolle ose jo vetëm në vendimarrjet e qeverisë, por edhe në çështje kaq të vogla. Për gjëra të cilat na përkasin ne. Këto mund të realizojmë edhe nëpërmjet qeverisë, nuk po them në mënyrë të shkëputur, mirë po mos të kemi besim aq të madh se ne kemi edhe probleme të madh që vim nga një kulturë etatiste e fuqishme tashmë 75 vjet, por të paktën një 50 vjet ishte dominuese edhe ne i kishim besuar gjithë lirit, ja kishim dhuruar gjithë lirit qeverisë, shtetit, edhe mbrapsht kishim sigurinë që nuk do na ndodhte gjë, në fakt ishte një gënjeshtër e madhe. Tani të gënjeshtër të madhe të mos e vazhdojmë edhe më tej. E dyta vjen firmat e ndërtimit ose le të themi industria e ndërtimit dhe njerëzve të cilët janë investuar në kohë, në para dhe në njohurinë në atë që quhet industria e ndërtimit. Edhe këta duhet kuptojnë që të marrin përgjegjësitë e tyre që nuk mund të ndërtojnë më pafundësisht, sidomos në këtë rajon, jo vetëm se është tërmeti, por sepse tërmeti nxori një anë, po aty ka 1.000 aspekte nga cilat ne mund ta diskutojmë. Duhet të mbledhin mendjen edhe t'i ofrojnë shtetit atë stok të madh në kuptimin tim të paktën të banesave që e kanë të pashitur, vetë me një çmim preferencial, t'ia ofrojnë shtetit që shteti pastaj në mënyrë të menjëhershme t'ia ofrojë këtyre njerëzve që kanë humbur ndërtesat dhe mos mbajnë më kosto shtesë në përgjatë kohës. Sigurisht kjo është një ushtrim qeverisës jo shumë i moralshëm, sepse këta njerëzit kanë marrë përsipër riskun dhe duhet ta përballojnë riskun tani, megjithëse kanë gabuar dhe koha po tregojnë që vetëm në Tiranë kemi, domethënë me statistika 20 ca mijë në rajonin Tiranë-Durrës kemi 24.000 thonë shkrim teknike ose raportime teknike të apartamentet e pashitura, mirë po unë dyshoj që janë shumë më tepër, për arsye se ka edhe njerëz të tjerë të cilët kanë punuar me clearing, pra për një lyerje një apartamenti ata kanë marrë, një ndërtesë kanë marrë një gjysmë apartamenti, mirë po këto grupe pune tashmë me kalimin e kohës, u bë gati një dekadë që punohet me clearing, ata kanë pronësi të vetat shumë më tepër se sa kanë në përdorim ose se ju duhen. Pra edhe këto janë për tregun. Pra është një stok që duhet shitur. Mirë po kjo është e pamoralshme, këta njerëz që morën bën gjithë zhvillime duhet bëjnë përgjegjësi, qoftë edhe me humbje ekonomike, siç në fakt kanë, sepse përderisa kanë një stok të pashitur, edhe dalin prapë në treg për të ndërtuar të reja, ka diçka që nuk shkon këtu, ka shumë çka që nuk shkon. Ne kemi trajtuar në këtë emision disa herë për ato që unë quaj 6 valët e spekullimit me pronat e patundshme, por nuk do hyjmë te kjo, të ngelemi tek çështja për cilën po flasim, por ja që gjendemi përpara një vështirësie dhe këtu vjen shteti. Shteti duhet i blej këto me një çmim shumë preferencial, duhet u japi qytetarëve të cilët e kanë të domosdoshme, mirë po duhet të bëjë një moratorium, të thotë të paktën për zonën Tiranë-Durrës dhe qytete të tjera të mëdha, 5 vjeçar. Unë mendoj në gjithë Shqipërinë, sepse sapo tham që le të themi ligjet dhe normativat edhe kushtëzimet e tjera teknike nuk pas kanë funksionuar plotësisht në Shqipëri, pra ka diçka që nuk shkon. Kemi dëgjuar nga media që edhe harta sismologjike e Republikës është shumë e vjetër, është e viteve tani e din gjithë, por ne teknikët e kemi pas ditur. Çfarë gjëra ndryshojnë dhe sigurisht që duhet pra në këtë aspekt duhen ribër, që të ribëhen këto, duhen ribër një sër faktorësh që nga një ligj për planifikimin dhe zhvillimin e planifikuar të vendit, i cili çalon, unë kam shkruar edhe për këtë. Dhe deri tek hollësia më e parëndësishme që nëse do ta konsiderojmë kështu, si rregull teknik për ndërtimin dhe zbatimin e punimeve ndërtim. Pra, këtu do ta gjejmë zgjidhjen. Po jo, këtu do ta gjejmë zgjidhjen. Pra, duhet që të gjejmë një zgjidhje të moralshme dhe sa më pak kushtueshme, duhet që të tre agregat ose aksionerët kryesorë në këtë realitet të dhimbshëm të ndikojnë dhe të falin nga njëri tjetri dhe të bëhen më të përgjegjshëm, të marrin më shumë përgjegjësi, pra të rregullojmë këtë marrëdhënie, por jo duke dëmtuar prap territorin, sepse shtimi i ndërtesave të reja do të thotë shtimin popullsisë, do të thotë largimi nga burimet atje ku prodhohet. Unë ju falenderoj shumë zoti Kaprata që kishim në studio, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Shikues nderuar, ju faleminderit edhe ju për vëmendjen, përshëndetemi për momentin.